أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم.
rahmatullahi wa barakatuh. Kemi ndërtin e cilë që sot natën e Kadrit të na ndroi një fjalë për Bismillahirrahmanirrahim. Nata e Kadrit është nata më e bekuar e vitit, nata e cila gjendet në muajin Ramazan. E posaçërisht në 10 ditën e fundit të tij. Kurani i Madhërisëm, hadithet profetike, komentimet e dietarëve të mëdhenj tregojnë për rëndësinë dhe vlerat e mëdha që përmban kjo natë. Të dashur motra dhe vëllezër, agjërues. Ne nuk e dim asnjëherë me saktësi kur është nata e Kadrit, pasi Zoti ka dashur që të jetë fshehur në 10 ditët e fundit të Ramazanit. Por të qenit e saj e fshet nuk duhet të na demotivojë dhe mos ta kërkojmë atë. Atë natë e kërkonte edhe profeti ynë i dashur sallallahu alaihi wasallam. Dhe si e kërkonte? Në të 10 ditët e fundit të Ramazanit ndryshonte krejtësisht regjimin e adhurimit, e shtonte, flinte më pak, përkushtohej jashtëzakonisht shumë. Është nga ngjarjet e mëdha nata e Kadrit, aq sa ka një sure të veçantë në Kur'an e cila mban këtë emër dhe përshkruan veçoritë e saj. Ne kemi zbritur Kur'anin në natën e Kadrit. E kush mund ta shpjegoj ty se ç'është nata e Kadrit? Nata e Kadrit është më e mirë se 1000 muaj. Engjëjt dhe shpirti Xhebraili me lejen e Zotit të tyre zbresin në këtë natë me të gjitha vendimet. Paqja është ajo deri në lindjen e agimit, thot Kurani. Kjo natë është një farë mënyre me lejen e Zotit edhe çështje përpjekje, ashtu siç është jeta e njeriut. Ndaj, ndoshta edhe vlen sa një jetë më e mirë se 1000 muaj. Pra nata e Kadrit dhe përfitimi nga ana e njeriut prej begative të kësaj nate është plotësisht i mundur, inshallahu taala. Nëse njeriu përpiqet me sinqeritet dhe dorëzim të plot. Pra, shkujdesja në gjithë vitin, shkujdesja në gjithë muajin e Ramazanit nuk janë tregues se nata e Kadrit arrihet të kapet dhe të përfitohet prej begatisë së saj lehtë. Si çdo gjë, ka edhe ajo kriteret e saj. Që të jesh një sportist i mirë, duhet të stërvitesh shumë. Që të bëhesh i ditur, duhet të lexosh shumë. Kështu edhe nata e Kadrit duhet stërvitje dhe përgatitje për ta arrirë begatinë e saj. I shkujdesuri me të devotshmin ka ndallime të mëdha. Allahu e di më së miri. Nata më e bekuar është ajo që shënon çlirimin e njeriut përgjithmonë nga prangat e mëkateve e për të mos u kthyer më në jetën e papastër. Profeti alayhis salam, paqja e Zotit qoftë mbi të, në këtë natë lutej: Allahumma innaka afuwun kerimun tuhibbul afwa fa'fu anni fa'fu anna. O Allah, ti je falës, shumë bujar, të pëlqen falja, më fal mua, na fal neve. Në këtë natë Zoti zbret mëshirë mbi robët e tij, të cilët i nënshtrohen me sinqeritet vullnetit të tij dhe kërkojnë rrugë për t'u afruar atij. Vlera më e madhe e kësaj nate është që në të zbriti libri më madhështor, Kurani famëlar, mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, drita e të cilit nuk do të shuhet kurrë deri në kiamet. Ebu Hurajre radiallahu anhu ka transmetuar se i dërguari i Allahut alayhi salatu wasalam ka thënë: kushdo që falet në natën e Kadrit me besim të sinqert dhe me shpresë në shpërblim, atij i falen të gjitha mëkatet e mëparshme. I dërguari i Allahut alayhi salatu wasalam, me anë të porosive të përsëritura, na ka nxitur të mos jemi indiferent dhe të paditur nga vlerat e kësaj nate. Përkundër se ta kërkojmë atë me anë të lutjes dhe istikfarit, kërkim falje. 10 ditë që i fundit i Ramazanit e gjendet të dërguarin e Allahut alayhi salatu wasalam duke bërë përpjekje të mëdha në adhurim e në vepra të mira. Largohej nga çdo veprimtari tjetër e i përkushtohej plotësisht adhurimit të Zotit duke bërë itikaf në xhami. E lutim Zotin të na bëjë të mundur ta gjejmë këtë natë dhe të përfitojmë prej saj. Amin. Allah në roft, kujtari komunitetin musliman Shqipërisë, bëja që ju, për fjalët e tij përshëndetje dhe për mbajtjen e fjalës së kësaj nate të madhe.
Pra, si që tha për Hoxh Bujari, kjo natë është më e vlefshme se një muaj. Inshallah, në pjesën e dytë do rivërtetoj programin.